X-Factor Albania vijon me rrugëtimin dhe Netot Live, ndërsa për disa nga konkurentët gara vazhdon, e për të tjerë, mbyllet papritur. Aldo ishte konkurenti i cili la garën e X-Factor, e megjithatë, kjo nuk do të thotë se ai do të heqë dorën nga muzika. Për të zbuluar më shumë për Aldon, për ditëshmërinë e tij e shumë të tjera, ai na është bashkuar në Jo Vetëm Mod. And I was sleeping at the edge, holding something we don't need. Unë pra X-Factorit kam kenë kamerier, që paga shumë dietë për ditëshmëria, punë, shtëpi, gjirë, shtëpi. Tash, mas X-Factorit, të pas parashishem të përshëndru ma shumë të muzika, ashtë e njëta gjatë, jeshtë në vend punë, që ashtë studio, shtëpi, studio, shtëpi. Unë aktualisht për mërë me disa këngë, që me shpresën e madhe mund t'jen edhe bashkëpunim me disa njerëz. Aldo tregon gjithashtu më tepër për eksperiencën e tij në X-Factor dhe çfarë mendon se e penalizoi. Ishte një eksperiencë e bukur, shumë e shkurt, nuk e mendosha ka të shkurt. Për mua nuk kishte sens ka të shkurt. Por janë gjëra që ndodhin dhe pse unë kam kalu shumë mirë dhe kam kriju një si familje të vogël në X-Factor, kështu që jam shumë i gëzuar për këtë. Asnjëherë jam ja që thot njerëzit kanë menduar se kam qenë një çmirë sa kanë thënë provatoj mos e kish del. Është një luftë shumë e ashpër aty, është një konkurrencë shumë e ashpër. E dikush mund edhe me hup aty, sepse çdo javë duhet me hup një, kështu që pse mëra rralla me hup mua në rregull është. Me nga një fjali ish konkurenti X-Factor Albania përshkruan shokët e skuadrës dhe gjithashtu thot se kush meriton ta fitoj këtë talent show si pas ti. Kevi është një timbër që nuk gjehet, do më thanoj gjehen të Kevi ose duhet me ulltu shumë. Niki rockstar, aja i do më thonë not par e ka për të tyrë me këtu skenin për smrapsht dhe më sa nice. Niki është wow. Genti është tregu, Genti është tregu, popstar, që nga mënyra se si tretën kongen, zonin, lepra atë punë, nuk blehet. Alisi është absolutisht i preferumi jem, jo se është këndronë, po që unë mëndaj se nëse duhet me fitu dikush. Unë i kam të tonë shumë, i du të tonë fort. Ton meritojnë me fitu, por Alisi duhet me fitu për mendimin tim.